Rreth 120 persona paraqiten çdo ditë në urgjencën e Spitalit Rajonal të Elbasanit. Sipas mjekut të urgjencës Halit Hasa, shqetësimet kryesore të qytetarëve lidhen me komplikacionet e shkaktuara nga temperaturat e larta që kanë prekur qytetin. Aktualisht bëjmë 100-120 vizita në ditë. Pacientët paraqiten me temperaturë, me dhimbje trupi, anoreksi, dobësi të përgjithshme, të cilat janë karakteristike për këtë virus që është tani. Sipas mjekut, të shumta janë dhe rastet kur pacientët e paraqitur në urgjencë janë të prekur dhe nga COVID-19. Aktualisht në shërbimin e urgjencës vijnë dhe rastet me COVID, por me shenja më të lehta se sa rastet përpara. Janë me temperaturë, kohë, gjendje dobësie të përgjithshme. Për shkak të rikthimit të rasteve masive me COVID, mjeku këshillon që në rastet kur nuk kanë shqetësime serioze, pacientët të konsultohen fillimisht me mjekun e familjes. Jo çdo rast duhet të vinë në shërbimin e urgjencës, duhet të konsultohen me mjekët e familjes dhe për rastet e lehta mund të trajtohen shumë mirë me mjekët e familjes, kurse për rastet që kanë ndërlikime mund të paraqiten në shërbimin e urgjencës dhe ne jemi në gatishmëri të plotë që t'i shërbejmë të gjitha moshave. Edhe muaj i gusht pritet të mbyllet me temperatura të larta, ndaj mjeku Hasa këshillon qëndrimin në ambiente të freskëta, konsumimin e ujit dhe ushqimeve të shëndetshme.